Deputeti i Partisë Demokratike i Qarku të Kuksit, Flamur Noka, shëqëruar dhe nga kryebashkiaku i ri i Kuksit, Bashkim Shehu, u takuan me banorët e fshatrave të zonës së Shishtavecit, të cilët kanë përjetuar një eksod masiv të familjarëve të tyre. Banorët u ankuan për kushtet e vështira të jetës që i kanë detyruar të rinjt të largohen, duke lënë në shtëpi vetëm të moshuarit. Se unë nuk mundem, jam i aperum në zemër. Nuk mundem me dalë të dera të jeti. Se nuk e dija i popi a thonë. Po vëti që kjo, unë që do bëjnë. Kush do më shumë bëjnë? Unë që do bëjnë, kush ma thotë, kush ma jep këtë përgjigje. Po s'ka siguri jo Flamur. Se i punë s'ka, gjonë s'ka, u të tiran me nalon t'i pleqe që si kemi merë t'i pleqe. Edhe kanik. Kemi ikë se sigurin Shqipni në nga nuk ka. Di pleqë jemi, një në tere mshiri me hekër mrena, tjetër në tere mshiri jashtë. Se nuk e di kush se që shëku, sigurin nuk ka në Shqipni. Në në shja ga ikë me tre cavë. Di gjemë një cavëcë. Në në shja me cavëve t'ka ikë se s'mund t'ke. S'mon t'ke vartëj me një pension bre, asistencën e pat, jahu e që njështë të hinjë. Mirë ke një 7.000, 15.000, mirë ke pensione, me bukë së një ngopë ke bre, flamur. Së në sinat zëtët me sigura bukë në gujësë. Prodhin me si ndë skina, mbalin pak kompira, pak thekën, kompirat së në shiten. Gjemët kanikë në migrim, e na qenë nuk si janë të zonë vendë, se këta në thënë tikin, këta në skojët e jesë bukë së kina me hungër. Këtë rinja ka i, këtë katë në dika i, kina mbe që, moshe e juën. Njërësit është që këshu se është bëjë që problem, kanë fillu edhe marjën edhe këshu me listë pa pagujtë dhe me thënë. është bëjë që listë a këshu si e gjatë, po... është lista këtu që është që marrin këshu, marrin përgjithsisht ushqimore, këshu vaj, sheqer, makarona, miell. Ndërkohë, deputeti Noka u shpreh se ky është realiteti në fshatrat e Kuksit, krejt ndryshe nga sa propagandon Edi Rama dhe ministri i tij i brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas Nokës, rreth 7.000 banorë të Kuksit, kryesisht të rinj, janë larguar për një jetë më të mirë, pasi nuk kanë asnjë shpresë nën këtë qeveri. Nuk a tha se ata largohen kryesisht përmes Shkupit dhe Prishtinës për shkak të kostove më të lira. Gjendja dhe realiteti këtu në fshatat e Kuksit është krejt ndryshe nga që e reklamon qeveria. Këtu njerëzit janë të pa shpresë, i dëgjuat vetë banorët se çfarë thanë, çfarë kushte kanë. Ky është një realitet i dhimbshëm. Dhe si pasoj e rëti realiteti, kësaj pasigurie, si pasoj e papunësis, e varfris, e skamjes dhe mjerimit, dhe qka është më e dhimshmja, si pasoj e humbjes shpresës nga ana e rinis së këtyre zonave dhe banorve përgjësisht të këtyre zonave, kuksianët janë detyruar të braktisin plejt, familjet dhe të majnë rrugët e gurbetit, sepse këtu shteti nuk u ka afruar asë një. Edhe ato dy prodhime që i prodhojnë, nuk kanë patur asë një mundësi të shesin. Asë mundësi punësimi, asë ndim për krahe nga shteti, dhe janë njerëzit në mes të katër rrugëve, të braktisur dhe të harruar. Kjo, me dhimbje pastaj, i ka detyruar të marrin rrugët e gurbetit. Në rast se, Edi Rama dhe ministri i Tahiri, këto zona, këto fshatra i quajnë Greqi, dhe banorët që kanë ikur nga këtu, që janë rreth 7.000 kuksian, mendojnë se janë banorët që kanë ikur nga Greqia, ky është realiteti i mashtruar, mashtrues i tyre. Realiteti që jetojnë kuksianët është ky që po themi. E vërteta është kjo, 7.000 banorë të këtyre zonave të pa shpresë, të pa bukë dhe të pa asnjë dritë jeshile për një të ardhmen, janë detyruar të marrin rrugët.